Opinioni publik është rënditur sot nga pamjet se si kryebashkiaku ilegjitim i Bulqizës, sipas mediave, i emëruar nga Edi Rama është duke konsumuar kokainë. Kokaina, heroina, kanabisi, vjedhja, zhvatja janë cilësitë kryesore të kësaj bande që drejton sot vendin. Janë cilësitë e kryeministrit të Shqipërisë që i ka klonuar tek emërimet e tij politike në pushtetin lokal dhe administratën publike anë mban Shqipërisë. Janë lidhjet me krimin, e shajdutëria dhe babëzia, motivi kryesor që ka shtyr Edi Ramën të kap sistemin e ri të drejtësisë. Siç zhvulosi së fundmi emërimin antikushtetues të vartësit të tij Artur Metani në krye të Inspektoriatit të Lartë të Drejtësisë, një prej organeve më të rëndësishme të drejtësisë. Emërimi paligjshëm dhe nul me dhunën e kartonave i Artur Metanit është në kundërshtim me kushtetutën dhe ligjin për organet e qeverisë e sistemit të drejtësisë, i cili ndaron që një jurist të emërohet inspektor i lartë i drejtësisë nëse ai ka mbajtur funksione politike në administratën publike gjatë 10 viteve të fundit. Artur Metani është në kushtet e ndalimit kushtetues dhe ligjor, pasi ai ka qenë këshilltar i presidentit të Republikës, një pozicion që ligji për administratën publike e konsideron shumë qartë si funksion politik. Edhe Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, edhe Parlamenti kanë shkelur me vetdije ligjet dhe kushtetutën, duke qenë dieni të plotë të faktit ndalues se Artur Metani në 10 vitet e fundit ka qenë funksionar politik, si pjesë e kabinetit të presidentit të Republikës dhe më pas si emëruar dhe si vartës drejt për drejt i Edi Ramës. Rama ka zgjedhur që kontrollor të gjyqtarëve dhe prokurorëve të emëroj ish vartësin e tij dhe vllajin e deputetes së tij të Partisë Socialiste për ta përdorur për të kërcënuar gjyqtarë dhe prokurorë. Kur gjyqtarët dhe prokurorët do duhet të hetonin dhe të hetojnë apo gjykojnë dosjet e korrupsionit, të vjedhjes së votave nga qeveria e Ramës, apo që pa drejtësinë ta kthejnë në normë ndaj kundërshtarëve politik. Kushdo që deri dje kishte iluzionin që në këtë vend do të ketë drejtësi me Edi Ramën, mori përgjigjen se Edi Ramës dhe shpurës së tij të hajdutëve dhe banditëve u duhet drejtësia nën kontroll për të ruajtur pronat dhe paratë e vjedhura. Se drejtësia është një armë politike për t'u përdorur për kundërshtarët dhe ndaj kundërshtarëve politik qeverisë, se familjarët, fisi dhe krushqit e deputetëve të Ramës kontrollojnë sistemin gjyqësor dhe fijet e këtij sistemi për t'i shërbyer mbylljes së aferave dhe çështjeve gjyqësore në ngarkim të banditëve në pushtet. Apo akoma më keq, të banditëve të krimit organizuar, të cilët ushqejnë me voda Edi Ramën dhe dalin nga burgjet për t'u kthyer në shërbëtorët e Edi Ramës dhe në intimidues dhe kërcënues për jetën dhe pronën e qytetarëve. Por llogaritë kanë bërë gabim. Rama sot është më i ekspozuar se kurrë para partnerëve dhe para qytetarëve të Shqipërisë. Partia Demokratike garanton qytetarët se ne do të zhbëjmë çdo paligjshmëri. Do të japim vendit një qeveri që i shërben qytetarëve dhe jo kriminalëve. Të gjithë nuk duhet harrojnë, do të japin llogari një para ligjit. Ligji do të jetë i barabartë për të gjithë. Faleminderit.